Përshëndetje miq, ju uroj një ditë të bukur. Desha t'ju njoftoj në lidhje me punësimet. Të gjithë ato që kanë letra dhe dokumenta të Bashkimit Evropian, leje qëndrimit, kemi vende vakante pune për piceri, kuzhinë, pastiqeri dhe me kërkesën për shofer. Janë kompani që ofrojnë këtë lloj shërbimit. Kemi gjithashtu edhe kërkesa për ndërtim. Është një firmë shqiptare që operon në Belgjikë edhe në Gjermani. Gjithmonë punohet me letra kroate. Të gjithë që janë të interesuar mund të më shkruajnë privat dhe dërgojnë CV-n e tyne, sepse i sistemojmë direkt. Për kuzhinë ka një kërkesë shumë të madhe, janë një 25 lokale, restorante që kërkojnë pozicionet kuzhiniera, zgarista, tiganista të formave të ndryshme. Po ashtu edhe për pizzaiol kemi kërkesë shumë të madhe. Më shkruani, por të gjithë ato që i kanë dokumenta. Për pjesën e letrave është e vështirë, unë nuk merrem tek pjesa e punës me të zezë, por vetëm me dokumentacion. Është ba dhe një draft kontrate, e cila është me një garanci që do të nënshkruhet nga të dyja palët në lidhje me bashkëpunimin. Ju falenderoj dhe më shkruani sa më shpejt. Pafshim.